Zot rumi me. O, zot rumi me. O, o. Qa kia, peti peta ufët e tua çka vo? Jo, jo, shef, jo. Oh, duhet, kërë shumë bësh, jo, rabbi. Po, kërë të quhet, të që shtë këtë. Gone hes? Qysh je? A je mirë? A je lopë? Gone? Qysh je? A je mirë? Që po kështu? Njerësit, shef, diçka. Je njerësit? Qa bune? Gona me të ka prish kira. Jo, mirë e kam ato. E kam edhe ato, po e pata ditëlindjen qëtash e vllaznit ma... E, more shef, unë s'kam ditëlindje hiq. Kush ta ka ble? Vllaznit. Për ditëlindje? Po, po. Oh, prit të po, gone, bre. Po, do ndryshime kozmetike, do drita, do diçka qështu. Ama mos më vrejt, shumë se tani thojnë ata si pas ka pëlqyer diçka. Po, po do mi bo ndryshim diçka, po? Po, do drita, mrena diçka nëpër maqinë, që si sena, apo din. Qëto drita heke, se s'po më pëlqejnë, qysh, bën ja ma ma sportski. Që më duk ma, ma kështu, ma, ma, ma i fort, ma femërur, diqysh me po, do drita, me do. Qëto felle, ndryshoja. Këtë ti ndryshojmë, na. Po du me ndryshua, dhe me bo ndryshim kozmetik. A, apo do me ta lyj gafurën, me ta bo të kuq? Ta lyjën, apo do me ta lyj me njëherë me bo këtë Po kuq? ma lyjnë. Që të kerrin. Jo, more, s'jam ka du unë me ndryshu ngjyrën, se tana ata thojnë si ka pëlqyer diçka, veç drita qëto Jo, ferme. bre Gafor, jo ngjyrën, po po thet mi mi ngjit kështu atë drita tjera, spoilera e si farë. Po, gone me njëherë ti ndroj, nuk ka problem. Sa mund të punu për shembull? A mund është për Një shembull? jo. Po një jo, bre, je budall ti a çka? Po ka dole ndrej.